se vini një Jeta në Kosovë. Këtë javë po ja nisim emisionin me 4 lajme të mira për meritokracinë në Kosovë edhe për barazinë gjinore në Kosovë. E para, na patëm raportu detajisht qysh në mars të vitit 2017 se si Rozafa Koliqi, specializantja në farmaci klinike që ka qenë më e kualifikuar se kundër kandidati i saj, nuk u pat avancu. UP-ja atëherë ka vendosur që me avancu kolegun e saj që i kishte rezultatet akademike më të dobta, rezultatet i kishte më të dobta për ai si kish pas qit, për ai i kish pas qit në dreka, edhe darka, edhe pat lobu te shumica e antarëve të senatit, edhe i kish pas shtin gjunah, edhe i kish pas thonë që është smut. Rozafa Koliqi nuk dorëzohet, ajo aplikoj prap në UP, edhe këtë hane në këtë javë kaloj si profesoresh asistente e farmacisë klinike. Lajmi i dytë i mirë është që kjo mbledhje e Senatit, prej të cilës transmetuam drejt për herë të parë në një institucion të Kosovës për sa diun, u fol haptas edhe për ngacmim seksual në UP. Edhe pse një profesor i kishte plotsu krejt kushtet akademike, u kërkua haptazi që ai të mos avansohej, sepse ndaj tij ishte deponu një dëshmi e detajshme për një fushat të vazhdueshme të ngacmimit seksual ndaj një specializante që ai e mentorante. Për shkak se ai, siç u tha nga dekania e Fakultetit Mjekësisë, kishte rast të hapur në polici për ngacmim seksual, ai nuk mund të avansohej. Atë çka e pash unë me sytë e mi, ishte që kjo ide u përkrah nga gati të gjithë senatorët, shumica e të cilëve ishin burra. Lajmi i tretë, edhe me thonë 2 lajme tjera të mira në fushën e drejtësisë, janë ai i Donjeta Pajazitit, ku i akuzuari për vrasjen e saj ishte liru edhe kishte mbet vrasja e saj pa doras, po kthehet në rigjykim nga gjykata e apelit. Kjo është vendosur këtë javë. Edhe për me tregu dhe rasti tjetër është që me tregu që postet publike në Kosovë i takojnë në mënyrë të barabartë sa grave, qaq edhe burrave, Ministria e Pushtetit Lokal i ka padit 5 komuna për mos respektim të parimit të barazisë gjinore. Kjo po ndodh për herë të parë në Kosovë, na institucion me u padit që nuk e respektojnë barazisë gjinore, edhe ato komuna janë Malisheva, Vushtria, Deçani, Dragashi dhe Prishtina. E sot, si hyrje në bisedën tonë për problemet dhe sfidat e Arsimit Kosovë, do t'i fillojmë me këto 2 lajme të para të mira në Arsim, që i përmenda, edhe për me diskutu këto, në studio kam ftu. Ministrin e Arsimit, Shoqëri Bytyqin, rektorin e Universitetit të Prishtinës, Marian Demën, Jehona Gjurgjealën, nga organizata jo qeveritare Toka, që punon me mësim shtesë shkolla fillore dhe kampe të rinjve të shkollat mesme, Libor Klad, nga Komisioni Evropian, përfaqësuesi Komisionit Evropian këtu, që 4 vjet në Kosovë, edhe Rozafa Koliqi, tash urime profesore asistente në UP. Shumë mirë me thonë këtë emën, Rozaf. E për fillim, për me ja u rikujtu edhe juve shikus edhe neve në studio rastin e saj, të ndjekim inserte nga emisioni që e transmetu mars të vitit 2017. Kush e fiton vendin e punës në Universitetin e Prishtinës? Ai që është me kualifikime më të larta superiore, apo ai që lëbën? Mua më emëron asistente në Lëndën farmaci klinike me farmakoterapi. Jam Najmorina, asistent në degën e farmacisë 100%. I plotësoj kriteret. A është specializimi kërkesë? Normal që është në kërkesë. Nuk kam arrit ta përfundoj. Najmorina nuk e ka përfunduar. Doktoraturën nuk e ke. Apo? Ma ka zonë vendin në 2011, kjo si ka përfundu plus. Nuk besoj që zgjedhja asistentëve shkon me lobim. Me so senatorin e taku personalisht? Me të gjithë senatorët. Më është thënë që kandidati është i smur. E ka një smundje sistemike që na mjek të dim që... Pra, ja praktika e ditëve të sotme. Kunkuro, lobo edhe fito. Ndiqeni përballjen e një kallëzueseje që ka sfidu krejt senatin e UP-s. Pra po e shohim që në UP ka ndryshime. Si duket, tash nuk po mjafton veç me kunkuru. Si duket, tash UP-ja ka fillu me kërku që edhe me meritu. Zotni direktor, apo na e spjegoni qysh ka lut prej konkurimit në merita? Çka quajmë merit akademike?
Faleminderit për ftesën, fillimisht ja uroj zgjedhjen thirrjen profesor asistent kolegës Rozafës, ju uroj sukses, bashkëpunim, mbi të gjitha shëndet plot. Po, që unë nuk kam ndryshu, me të thënë drejtën, unë e udhëheqi, kam thënë edhe këtu, udhëheqi senatin, është senati ai i cili merr vendime, natyrisht që mbi bazën e votave kalojnë edhe vendimet, përpas që udhëheqi senatin nuk kam ndonjë autoritet tjetër për me vendos ose kur në jetën time nuk kam lëbu për asken, ndoshta kur kanë qenë rastet e kalimit të ndonjë standardit, ndonjë rregullore, jam konsultu me senator, po sa i përket avancimeve. Jam i vetmi rektor, ndoshta një jetë që s'kam regjistru asken, nuk kam intervenu me angazhu asken, as ma avancu askush, dhe nuk kam korruptu asken, dhe më thonë, jam mundu edhe punoj mbi bazën e vlerave themelore të arsimit lartë, vlerat cilat mendoj që një ditë Universiteti i Prishtinës të jetë sinonimi atyre vlerave, që është integriteti, trajtimi barabartë i të gjitha palëve, pastaj transparenca që ju na përcjellni, faleminderit shumë, llogaridhënia, përgjegjësia, mbi të gjitha përgjegjësia publike, si jemi shumë të interesuar që Universiteti i Prishtinës ta jep provimin, ta ndryshoj këtë gjendje, që të jetë më shumë i angazhuar, involvuar me të gjitha palët, në veçanti me komunitetin, sepse na i kemi gjitha potencialet, dhe ato potenciale duhet të shfrytëzojmë që vërtet ta ndihmojmë zhvillimin. Po pëlqen që kjo metafora që e përdore universiteti me dhon provimin. Do me thonë, qysh u bo që kjo, sepse për ne deri tash o duktu se na ka ron këtë provim deri tash, dhe shumë shpesh na ka dëshpru që nuk e ka vlerësu ma të mirin, po disa elemente tjera kanë vlejt. Qysh mrit, po e di që ju nuk e përfaqësoni çdo senator, po çka mundesh me thonë si përfaqësuesi çati grupit njerëzve, qysh mrin që ata njerëz prej konkurimit në merita? Pyetja mendoj që është shumë me vend, nuk ka qenë lehtë. Jam nisë nga një fakt që Kosova është e vogël edhe në Kosovë çdo kush e njeh çdo kënd. Edhe në fakti tjetër ka qenë edhe mbroj fuqishëm se pa ndryshim, na kemi nevojë për ndryshim, pa ndryshim të Universitetit Prishtinës është vështirë me pas ndryshime në shoqëni. Edhe fakti se ndryshimet nuk mund të ndodhin vetvete, po njerëzit i bëjnë duke involvu, angazhu sa ma shumë, pa gjë që kemi bërë si universitet, i bëjnë ato ndryshime me ndodhë. Edhe në këtë frym kemi kriju standarde për gjitha fushat. E kemi plotësuar tërë hapësirën me rregullore, me norma, me kriteria. Nuk ka qenë lehtë. Nuk ka qenë lehtë për shkak se çdo kush e sheh veten ku është. Edhe për aty është ka qenë vetmja fushë ku kam lëbu, kam biseduar, dash thjesht me kriju një masë kritike për mi kalu ato nëpër organet tona, se nuk është lehtë, se në distancën e fundit gjithë jemi qenë njerëzore dhe interesohemi punu ma pak, të paguemi ma shumë, edhe mbi të gjitha me ndryshua kemi vështirë, na mund ta ndryshojmë veturën ma të bukur, telefonin celular, shtëpin, po me ndryshu vetveten është vështirë. Pra, për mi plotësu disa kushte për cilën e thet meritokracia ka qenë njëri tërë, po mendoj vlerat cilat e kemi zbatu dhe kemi jetësu, mundohemi, punojmë fuqishëm me promovu që vërtet në Universitet Prishtinës sa nuk ki nevojë me njoftë rektorin më regjistru, do të regjistrohet ndoshta pa tham sa i përket menaxhimit askush. As ki nevojë me si dorë ka mo? Absolutisht, sepse bëjmë leximin me lexues optik, ajo është i lidhur me SEMS, kodin që ku ki marr pjesë, s'ki marr pjesë në një komision, po sigurisht ki ndëgju. Është kodi, është i lidhur me atje dhe natyrisht askush se njeh asken. Ndoshta tash unë po them kja që shveproj. Qofse ka dikush që mundet me ndërhyjnë këto, nuk e di forma, po vërtet kjo është të ndodhë në Universitet Prishtinës. Mirë, Rozaf, një vete gjys luft, betej, stres, në fund fitove. Po e shop që po rezaton fitore dhe për që je vesh ku që zi. Ta man je vesh i kur të fitojnë. Atëherë je konë zi, sot je ku që zi. Qysh? A mund është me spiku qysh? Po, në fakt jetë, sot është, deri më tani është ba, thuja 2 vite e 15 ditë, kur po i njëjti senat votoi kundër meje.
Faktikisht dje është ba 2 vite 15 ditë, ka qenë 2 vite plot sfida, probleme jo të lehta, absolutisht. Ideja nuk ka qenë që unë të kthehem domosdo aty. Ideja ka qenë që njerë për gjithmonë të ndalen pa drejtësisë dhe njerëzit që meritojnë të jenë aty. Gjithnjë këto kanë ndodhur pasi që njerëzit nuk kanë qenë zashëm se nuk kanë besu. E unë për dallim prej tyne besova dhe ja dola. Unë e shfrytëzoj rastin me falenderu rektorin Demaj që dje e përmisuan gabimin e tyre. Edhe se në qoftë se njëjti gabim do të ndodhte 2 herë, atëherë do të kishim sinqerisht problem. Jo personale, pa atëherë me sistem. Diçka nuk po funksionon. Qysh e ke sfidu sistemin? Megjithatë njerëz që nuk të kanë pa që 2 vjetë prej që ke qenë njëta në Kosovë, zene. Çka ke boti që 2 vjetë? Një gjatë duhet me ditë njerëzit që të drejtën tane do është me fitu vetë, për drejtën tane ki me luftu vetë. Qysh ki luftu ti? Unë kom shku në çdo institucion të monshëm që ka pas lidhje me drejtësi dhe nuk jem dalë për asnjë moment. Edhe është për A i ki bo apel NATO se US SHBA-ve? Jo, unë i respektoj institucionet e vendit temë dhe besoj në ato institucione. E bukra e kësaj është që gjatë kësaj kohë kom taku njerëz që e dojnë këtë vend dhe institucionet që punojnë për këtë vend. Nuk janë gjithë të këqe, unë mendoj që shumica janë të mirë, ka pak të këqe, po veç është ideja që mos me undalë. Edhe me lyp drejtën tonë, se definitivisht ki me fitu. Edhe unë i inkurajoj të gjithë që mos me undalë, nuk mjafton vetëm ule dhe me vujt që kam ka ndodhë, po do të më që me luftu për drejtën tane. Edhe nëse ki pas antarë të familjes që ti kanë qitë pri pune? Absolutisht, gjithë kush për veti, unë kom luftu për drejtën time dhe do të vazhdoj gjithnjë. Çdo e keqe që më kalon përpara, unë nuk do të ndalem dhe do ta luftoj. Unë kisha bo apel për ata të cilët nisin, çfarë do sfere tjetës një luftë, jo me nisi me undaj, se kur kush lufton për ta, po do të me qu deri në fund, se unë e kom pa që ka në për media deklarata ndryshme ku ta dion dhe për një moment ata ose bojnë marrëveshje ose ku ta dion për një jashtë vogël ata ndalen, do të me luftu drejtën deri në fund për hir kësaj shoqërie. E kjo dallon ty prej shumë palëve që i kena na, po më çudit edhe në farë mënyrë dallon edhe Marian Demën, sepse në institucionet e Kosovës, çka nim na prej palëve që na vijnë kallzo.com, është që nëse nis rastin gjyqësi, ata të bllokojnë prej tash e derisa të kryhet si hakmarrje që ke nis një sfidë gjyqësore, që e ke qu dikon gjyq. Qysh është e mundën që ti nuk e vendos mu kompromitu në stilin e me tërhek rastin për gjykatës edhe prap i avancu. Që ata njerëz dojnë me ditë qysh e mrive qëto dyja që po bëj ka? Jo, unë për mu ka qenë shumë e rëndësishme lufta publike. Nuk e kam unë shumë problem gjyqësinë ku ta di unë. Për mu ka qenë e rëndësishme lufta publike. Edhe unë ata po mendoj që e kom bo. Pse? Lufta publike. Shumë njerëz menojnë ta luftoj pro paskenës, mos dal publikisht. Jo, thjesht po du me qenë një shembull që nëse dën diçka jam rin. E qetë edhe në këtë Kosovën e shkret na dikush kur punon drejt në vetë fiton. Edhe kjo ka qenë ideja, më duket që ja kom dal. Po besoj që kom e qenë një shembull i mirë. Për ndryshe Në interesant, ti po thu që ja ki dalë, po me këshyrë edhe anën tjetër, edhe ai që ka qenë ma pak i kualifikum është aty, tash edhe ti e një aty. Ta kam bo venë edhe ty edhe ati. Jo. Nëse kishim hyrë në ashtu marrëveshje që asnjëherë nuk kom pas, edhe shumë mirë që nuk kom pas, atëherë unë kisha qenë në universitet para 2 viteve, jo mas 2 viteve, thjesht nuk kom prit konkurs rregullt, kom kalu në për filtra që kalojnë të gjithë, edhe kom fitu në asnjë moment. Ati prifte mbara, unë punën time, ai punën e tij. A dashte me qitin ai drek në ai dark? Në fakt kom qitë mra, me miqtë e mi dhe njerëz që më kam përkra. A kur fitove, masi që ki kalu? Absolutisht, mra. E ki qit darkën? Gjithsesi, do të thotë mra. Pas mbledhjes, ata që më kanë ndajt gati dhe më kanë përkra, kanë qenë me mu mra, me kemi ndatë gëzim. Zbashku ka qenë fitore e madhe. Mirë, zëni Bytyshi edhe ju ja keni nis me dalë pak prej standardeve deri tanishme. Fjallën e kam për ndrimet e drejtorave që po bonë në ministri, edhe ju një farë konkurimi e keni nis me zavënsu me merita. Apo e zavënsoni, apo a keni me zavënsu, apo apet kanë me hi njerës që konkurojnë. Veç konkurojnë e s'ka nevoj me meritu mu bo drejtora, e veç jeni tu indru drejtorat, e keni mi shti do të nismës.
qa po bëni plan me atë riformatizim që jeni të bo, se kemi po këto ditë që jeni të indru drejtorat ministri. Atëre Jeta, fillimisht edhe unë duhet përgëzoj se fillimi e emisionit filloj me gjëra të mira pozitive dhe për sistemin arsimit lartë, por edhe për drejtësinë Kosovë. Edhe shpresojmë që në tarmen do të kemi shumë a shumë lajme të mira, ndoshta këtu numërimin në numër të vogël të numërojmë rastet negative dhe jo rastet pozitive. Konsideroj që në kuadër të këtyre lajme pozitive, duhet ta konsiderojmë edhe reformën e Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë si një lajm pozitiv. Administratat në Kosovë në përgjithësi kanë nevojë për një reformë. Neve na ka rahise të jemi të partë dhe gjithmonë të partë kanë probleme më të mëdha. Po megjithatë e kanë edhe një përgjegjësi më të madhe, sepse varësisht se si do të lëvizim ne, konsideroj që mund të jetë një praktikë shumë e mirë edhe për institucione të tjera, dhe që ne jemi shumë të vendosur që kjo praktikë vërtet të jetë e mirë dhe të përdoret në institucione të tjera. Pavarësisht sfidave dhe problemeve, si edhe normalisht edhe pakënaqësive që mund të krijohen, ne po planifikojmë që kjo reformë të ketë suksesin e duhur. Ne po kërkojmë që të bëjmë reforma të përgjithshme në sistemin arsimor. Unë konsideroj që është rruga më e mirë që e kemi ndjekë, së duhet ta reformojmë vetveten, pastaj të pretendojmë të reformojmë të tjerët. Dhe kjo ishte motoja që ne së bashku edhe me partnerët e kemi filluar që nga momenti kur ne ka marrë Ministria e Arsimit. Ajo që aktualisht jemi këtë moment, ne kemi aprovuar një organogram 3 që konsideroj që është një organogram me standarde të larta, dhe po ashtu edhe një rregullore që është miratuar nga qeveria me përshkrimet e detyra të reja, që konsiderojmë se po ashtu është me standarde të larta dhe do të jetë po ashtu shembull që mund të mirët nga ministri tjera. Aktualisht kjo rregullore dhe ky organogram i ka detyruar, se na ka detyruar të themi që të humbin pozitat menaxhuese shumë në vend. Kjo ka ardhur nuk ka ardhur në rastësi, paraprakisht është bërë një rishikim funksional i ministrisë, ku janë vrejtur dobësitë menaxhuese brenda ministrisë dhe janë vrejtur pozicionet e panevojshme, janë vrejtur një numër tepër i madh të divizioneve, ka pas divizione me në ministrisë me 2 të punësuar, pra një shef dhe një staf që domethënë nuk kishte logjike në funksionimit të një divizioni, apo ka pas edhe departamente të cilat pothuaj për kanë natyre kanë pas njëjtën punë. Dhe këtë kjo ka bërë që të fuzionojmë divizionet caktuara, të fuzionojnë departamentet caktuara, por ne kemi zvogëluar një numër të caktuar të departamenteve të divizioneve. A muj me thonë që të mënyrën strategjike të menimit që kemi i përdor resurset humane, e ke përdor edhe me rëzofën se, ose qa mu ka duk në shtasosh që ashtu, po një farë sheje, faktin që e keni ju e përkratë rëzofën mu bo antare agencionit akreditimit, përgjithësa u poja e kishqit, ja vat një shenjë u pos që këshër, nëse ju se përkrani vlerën, na prap ekspertat kena me përkra, kena e qutë në parlament mu votu. Në ndërkohë që ka ndodhë prej momenti që se thamë që 18 muj, Rozofa është bu antare e agencionit akreditimit. Pse e bune që ato? Po, unë konsideroj që pikërisht pavarësisht vështirësive, vlera do të ketë hapësirë më të madhe tek ministria jonë derisa unë ndjem në menaxhimin e ministrisë. Pavarësisht që mund të ketë ndërhyrje, mund të ketë edhe presione të ndryshme. Një ndër shembujt ka qenë Rozafa, jo vetëm Rozafa, ka qenë edhe pjesa tjetër e Këshillit Shtetëror të Cilësisë. Ne kemi treguar një vendosmëri që ta krijojmë një Këshill Shtetëror të Cilësisë pavarur dhe me vlera dhe me cilësi. Pse po vjen të trendit që përpara kemi propozuar njerëz tillë në përborde, zotni Bityçi, po nuk kemi pasur rol edhe shoqëria civile dhe partia me përkrah njëjtin kandidat. Qysh po vjen puna që ju keni mri qasi vendisimi që tash pe pranoni me qu dikon që soi partisë juaj, po veç për personi që është si parti po më intereson. Dakor, nuk mund të flas për të kaluarën, unë jam i ri në politikë, në fakt është hera parë që jam në pozitat e menaxhuese në nivelin e ministrit. Dhe ideja kur ne kemi marrë Ministrinë e Arsimit ka qenë pikërisht kjo. Pra, sistemi arsimor ka nevojë për reforma, gjendja në arsim nuk është gjendja e mirë, pra ne jemi nis. Jo, kur ne çështë konkret ministri. Kur ju e keni marrë. Faktikisht unë flas për dikasterin që udhëheqi dhe ne jemi nisur nga këto parime. Dhe pikërisht më atu ku kemi pas hapësirë dhe mundësi kemi vendosur edhe njerëz me vlera. Të njëjtën gjë jemi të sigurt që do ta bëjmë në Ministrisë të Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Gjithë personat që e kanë humbur pozitën aktuale nuk është nevoja për të vendosur. Spjegojmë edhe që to, ju jeni një ministër i një partie të vogël, ju nuk i keni këtë votat. Çush i siguruat votat, çush e bindet parlamentin për mi siguru votat me kaluni e amën si Rozofën që si shë. Po pikërisht konsideroj që e theksoj edhe Rozafa Kalimti që kur je vendosur për vlera arrin edhe rezultatin.
Ka pas njerëz me vlera. Dhe S'kan kalu në parlament. mendoj që unë e kom arrit një gjutë përbashkët me gjithë aktorët të cilët i dojnë vlerat dhe dojnë të anën pozitive për të ndryshuar gjendjen në Kosovë. Edhe konsideroj që pikërisht Këshilli Shtetëror i A ke Cilësisë fol ka me sesin treguar- parti me siguru votat për me kalu me prezentu bordin tonë, me au prezentu vlerat? A ke negosu me parti? E kam thënë ndoshta kalimti në moment të caktuar për herë të parë duket Ministri i Arsimit arriti mi bëj gjitha partitë bashkë dhe opozitë kur kemi folë për Këshillin Shtetëror të Cilësisë. Jo vetëm kur kemi filluar me bisedë. Edhe pozita dhe opozita ti ka votu që ta antarë të Po, agjensioni. 77 vota ka marrë, domethënë vetëm 4 vota kanë qenë abstenim, gjithë në Parlamentin e Kosovës, prezidenti edhe ne, vetëm 4 kemi Ma bërë shumë se abstenim. Hashim Thaçi kur u bo prezident. Konsideroj që ka qenë votimi më i mirë në këtë A i dhe legislacion dikuj lule ti aktualisht. bile. Na i buket lule, jo. Unë mendoj që s'ka qenë vetëm merita ime, ka qenë merita të gjithëve, sepse edhe kur e kemi krijuar udhëzimin administrativ, procedurën se si mund ta zgjedhëm një këshill të pavarur dhe pa ndikime politike, kanë qenë të përfshirë gjithë aktorët, edhe opozita ka qenë ftuar, edhe komisioni parlamentar, shoqëria civile, partnerë ndërkombëtar, pra që të gjithë kemi qenë jo vetëm në krijimin e udhëzimit administrativ, por edhe në përzgjedhjen sepse është bërë thirrje publike e anëtarët të Këshillit të Shtetit të Cilësisë, dhe është bërë një përzgjedhje shumë e pavarur. Mbeta bërsh të njëjtën rrugë ne planifikojmë ta ndjekun për shefat e divizionit brenda ministrisë aktualisht që i kemi dhe për drejtorët e E departamentit. qa do me bukur ti që Ne partia do do të kemi- shefa divizioneve, qa do me bo Unë që atëherë? konsideroj që nuk do të ketë hapësirë për ndikime politike, sepse ne thua. do të kemi një komision të pavarur. Kemi kërkuar nga partnerët ndërkombëtarë që kanë treguar një angazhim të jashtëzakonshëm këtë periudhë, që të kemi dhe mbikëqyrje të Veç vazhdueshme. çka ndodh me këta drejtora që i ke person- qitë? A kanë me pas vend puna jo? Aktualisht janë të punësuar me Ministrisë së Arsimit. Marrin rrogë? Marrin rrogë sipas asaj që ka qenë. Fund Mund- procesit, kanë a kanë të me marrë drejtë- rrogë? Kanë të drejtë aktualisht të jenë gjithë kandidatë të mundshëm të pozitave, sepse do të nënshtrohet një konkursi të hapur, se s'pa do të jetë konkursi i brendshëm, pastaj nëse nuk do të jenë të përshtatshëm do të hapet konkursi i jashtëm. Dhe pastaj ne do të shohim a mund të sistemojmë brenda pozitave të caktuara me të ministrisë, nëse jo mund vinë edhe të humbja e pozitave brenda. Libor, knock on wood, do you see what I see? How do you comment on Rozofa's case? What do you think is happening in Kosovo? Well, first of all, let me say, let me thank you for inviting me to this debate, which I think is something very important. It's good that we are putting these, all these subjects on the table and we talk about them in this platform. I would like to say that I have, as you have already introduced me, I have spent the past 4 years working for the European Union office in Kosovo in implementing pre-accession assistance, which is the financial means that the EU has made available to help to prepare Kosovo for the future accession. In doing that, we've been working, of course, with our counterparts in Kosovo in a number of areas, including in the area of education, which, given the young Kosovo population, is a very important area of our activity here. Now, in everything we do, we, of course, strictly adhere to the values and principles that the whole European project is based on. I believe that we share these values. It's, by the way, indispensable for this country to join the EU one day. We are working against what we call the Copenhagen criteria of accession. And those include rule of law. They also include respect of minorities and a functioning market economy. So these are some of the basic principles. I think it's important that people understand that without rule of law, which is, by the way, very closely linked to a sustainable long-term economic growth and development of this country, Kosovo will not prosper. So It's good on paper, it sounds great, and when you meet somebody who's tried it unpracticed to push the rule of law, like really Rozofa went to the inspectorate, went to the police, went to the courts, went to reapply to challenge it. When this is tried in practice, is it a surprise to you? Because all these things on paper have been a rule since you came here, but when things start to work in practice, what do you conclude? Well, look, first of all, I think it's good that this is a subject of public debate, debate in a very well-respected television program on a national television, and that we have the right interlocutors around the table. So this is already a very good point. Another good point is that these things are happening
okay? That people are becoming more aware of what their rights are and that they are becoming more confident to assert their rights. We have And been not working, scared. and not scared, obviously. We have been working with the rule of law institutions in Kosovo for many years, and you know, it's the time to expect delivery on specific. You build us a beautiful palace of justice. Now they just have to do the work. Are you happy with the work of the rule of law? Since you're mentioning so much? Look, my background is legal. Lawyer, I'm a yeah. lawyer by background, so of course I have my ideas about how rule of law should look like. I think there are always things to improve. We have been working across the board with Kosovo rule of law institutions to improve the way they work individually and together to deliver justice and to deliver good administration to the people. Okay, I'm now interested to know particularly a specific question about this rule of law reform, this reformatization reform you're starting with the ministry. You are helping the ministry to think about its directorate and who will run certain directorates. The question is, basically, a lot of civil society people who are involved into monitoring what you're doing are wondering whether you're going to be consistent to stay with this process till the end, i.e. monitor hiring of new people closely, have people involved into making sure the people are qualified, or are you just going to leave it somehow up to the ministry and maybe not follow it through to the end? So with the pre-accessional assistance that we have been implementing in Kosovo, we are supporting Kosovo institutions in what they do. So we cannot really and I think it would be wrong to put us in their shoes. But what we can do is obviously to support them in what we think is the right action. And so what are you doing right now? What are you supporting? Exactly. So what we need is to have trustworthy partners, to have competent partners that we can work with to use the money for the best benefit of the Kosovo people. Okay. So we have been working with the Ministry of Education, and we have in fact provided expertise to help the ministry to rationalize, optimize the resources that are available for the best purpose. So as the minister has already said, I think it's very important to look at the structure. This is what our external experts have done. We are not claiming that we have all the expertise in-house, right? But we are working with external experts coming from all the EU member states. But how we bring will them you do over. the hiring? What people have seen as a result of your reform, they don't know the details, they've seen the firing, let's say, or of directors. How will you do the hiring? Can you explain that process? Right. Well, I think that, you know, firing and hiring would be an oversimplification. What we are trying to do is to make the Ministry of Education work to its best potential so that they can deliver on their statutory mission, okay? And the statutory mission, our final objective should be high-quality public education in Kosovo. So there is a certain amount of resources. Resources are limited, and they will always be, despite how much they are. They will always be limited. What we need to achieve is the maximum possible efficiency of using these resources for the intended purpose. Are you going to be involved into monitoring the process? Because people who might want to work and are qualified from outside the ministry may wonder, if you're involved into hiring, that's a guarantee of meritocracy. If it's left to only political militants, they will not apply. I'm afraid we cannot be put in a position where we will be held responsible for whatever the outcome of the But what exercise is your role in the hiring? But our role, we can of course do what I've said that we have been doing, is to bring in expertise to Kosovo and support the ministry with delivering on their mission. What about in the recruitment? Will you support it? Well, in an advisory capacity, on request of the ministry, we will. But I encourage civil society and media like yourself to scrutinize and oversee the process closely. E tash nëse niveli universitar për cilin bisedum dhe që tash ka fillu, po themi, me u përmirësu, ta shohim që she kemi nivelin fillestar të arsimit në Kosovë. Fëmijët në Kosovë, deri në moshën 18 vjeçare, pritet me ndjek dikun 12.8 vite të shkollimit parafillor, ka që kanë me sistemin fillor edhe të mesëm. Mirë po, kur vitet e tyre të shkollimit po nivelizohen për nga cilësia e arsimit, atëherë po i bjen që shkollimi i tyre është i barabartë vetëm me 7.7 vite, që do të thotë se ata kanë një mungesë prej 5.1 viteve të arsimit,
Qështu po thot një analizë e raportit të ri krahasues të Bankës Botërore që është botu javën e kalume në atë që e quan indeksi i kapitalit njerëzor. Sipas këtij raporti, një fëmijë i lindur sot në Kosovë do t'jetë vetëm 56% produktiv kur tritet, në krahasim me fëmijën që do të kishte arsimimin komplet edhe me shëndet plot. Pra, në përgjithësi, indeksi kapitalit njerëzorit Kosovës është nën mesatarin e rajonit, por është mbi mesatarin e grupit të sajtë të hyrave. Që ky indeksi i quajtur HCI përbëhet prej 5 indikatorëve, me e di qysh e kanë marrë, janë gjasat për mbijetesë deri në moshën 5 vjeçare, vitet e pritura të shkollimit të një fëmije, rezultatet e testeve të harmonizuara që e masin cilësinë e mësimit, edhe shkolla e mbijetesës së të rriturve, si dhe proporcioni i fëmijëve që nuk kanë kufizime në zhvillim. Jona, kur i dim çto dhona, edhe po nim që ministria është të bërë informatizim, a i bjen që është pak si vonë. Pak si vonja ka një se punë t'jom pus në teren, e ti punon me fëmijë nën 18 vjetë. Qka je tu po ti? Qëto po dhe të banka pëndore, po ti e këto? Më me thonë që ministri dhe një 15 vjeqarë në Kosove ka paka shumë të njëjtin problem, 15 vjetë vonë janë ose që 15 vjetë ju ka ngrumbullu problemet. Po du me përdor analogjinë që përmendi edhe rektori rreth kalimit ose ramjes për provimit. Qa dhe me thonë 5.1 vjetë, dhe me thonë shkollim tumbun, i bjenë që dhe me thonë shkolla tona 5 vjetë po ngelin, 5 vjetë renti po ngelin. Këto dana që janë përmend për Bankës Botërore ndërlidhen edhe diku qysh e pash me rezultatet e PISA-s, po du veç me përmend, po du me ripërsërit një fakt që është shumë me rëndësi, çka do me thonë ti me qenë 4 deri në 5 vjet mas. Kjo i bjen që një 15 vjeçar në Kosovë sot e ka zhvillimin intelektual të një 11 vjeçari, për shembull prej Gjermanisë, vendin cilin po dojmë kejta me shku. Atë që do me thonë ti me qenë i zhvillum si 11 vjeqar me 15 vjetë. Dhe me thonë, ose si 18 vjeqar, ti i ki 14 vjetë. E po pretendon me hynë tregun e punës, po pretendon me shku në universitet, po pretendon me pas një karierë në vetë. Qka na shohim, të është dhe me thonë, për marrë një shambull shumë kështu bazik në punën tonë, to ka në 3 vjetë e fundit ka punu me mbi 15.000 fëmijë, edhe me rreth 1.000 mësimdhënës. Qajo qka po e tregojnë dhanat, është qajo qka e shohim në çdo ditë. Ty të vjen një 10-11 vjeçar në një punëtori që organizojmë ne, edhe ti e pyet një pyetje. Për shembull, i thu, Kosova është dhe fëmiu thot demarkacion, se fëmija qatë është edhe një non-stop edhe nuk ka rezon të vetin. Edhe ti thu, jo, Kosova është ka sistem demokratik, po demokratik. Qështu është, do me thonë, gjendja, qësh duket. Unë po du me thonë, nështë veç edhe një shambull, e kemi një aktivitet shumë shkurt që e bojmë me fëmijë, dhe po du edhe shikus që të e ndëgju, të e pa emisionin me mendu qëta. Pyetja është, cili është dallimi mes grupit edhe ekipit. Si të rritun, si të vegjël, që tash që nalen edhe mendojnë që to shumë shpesh janë të konfuzum. Që kjo është një pyetje që as nuk të vjen testin e PISA-s, se është qaq elementare, e qato jemi në ato e dështu. Fatkeqësisht, çka shohim na, nuk është plotësisht e nevojshme mu bo reforma në universitet. Fatkeqësia është që deri në fazën kur, do me thonë, studentat mbrinë me shku në fakultet, dami veç është bo. Edhe absolutisht është kyqe që me ndalë qëtë procesin e vjedhjes së viteve më të mira të rinis tonë, që ata të jenë të gatshëm edhe për tregun e punës, edhe për një shoqëri në cilën nuk qel pranvera veç me një lule, po është diçka që e presim si standard. Mirë, që kjo është diagnoza, jemi mrapa 5 vjetë, qka është zgjidhja? A ki rekomandim për zgjidhja? Po, qërë këtu e në disa sende, mas pari, ndështë apo du me e këthy njëherë të prindë, se është diçka që, edhe kjo është një send që e shohim fatkeqësisht, ki prindë shkëlqyshëm, natyrisht. Mirë po përvoja jonë, nëse e merr ti parasysh që shtylla e zhvillimit dhe edukimit një fëmiu janë 2 kryesore, është familja, edhe është sistemi arsimor. Shumë shpesh shohim që me përjashtime
do më thonë, edhe prind janë mjaft të i lanë anash fëmijët. Po mendojnë që na po flasim shumë për teknologjinë informative, që ajo ka me na zgjedh krejt problemet, ajo bëhet problem në qoftë se që ashtu e lënë fëmin me të rritë. Na shohim raste në cilët fëmin vinë, edhe për shkak se dikush i ka lind, ja u ka lënë një telefon me urit me te, ai tregon shejat autizmit se është plotësisht i asocializum, plotësisht pa interakcion në nivelin bazik. Dhe natyrisht që ai as e din as qysh mu sill e le me logjiku. Diçka që ai kisha thonë prindve është hekni telefonat. E di që është shumë ma lehtë me adhan telefonin edhe me amshel gojen, po duheni me punu me fëmijë. Kjo është një. E dyta është bleni libra edhe lexojeni fëmijëve libra. Një prej sendeve që është absolutisht e rëndësishme është me zhvillu durimin, vëmendjen, edhe proceset që zhvillohen me koncentrim më të gjatë, e këto gjana nuk janë të ndodhë. Edhe një send që kisha me thonë që është kështu, Kosove kemi kulturën me aplëcu këtë kushtet fëmijëve. Jeni të i bo fëmijët në të vërtet, jeni të i handikepu. Sfida është se në mirë. Dembela, se di për Dembela, ka edhe ashtu, po është një kolegi jam e ka pas një shprehje shumë të mirë, kemi pas disa trajner rumun para disa jave, tha kur ti ndihmon dikujt, jetu ja vjetë shansën me mësu diqka. Edhe e di që kjo në kulturën tonë ku ndihma është sen shumë i rëndësishëm, konsiderohet si diqka që s'është e mirë po në procesin e zhvillimit fëmijëve jemi, nëse ai mundson këtë kushtet, që ato kushtet s'kam i pas kur të rritet edhe duhet mu mësu mu gjinë për veti. Në nivelin e ministrisë, sidomos, qyre janë sende shumë bazike, këto reforma janë të domosdoshme, nuk janë të mjaftueshme, e di që ka shumë probleme, procesi i vlerësimit të mësimdhënësve, u përmend që do të thonë është një proces, unë ju kisha propozu një send shumë thjesht, a bën me provu mësimdhënës me kalu testin e PISA-s. Unë jam e bindën që shumë pak për të ne kishin kalu testin e PISA-s. Propozim interesant. Veç pak, a i kishë shti mësimdhënësit në test PISA-s? Tashme për herë të parë në Kosovë ne kemi fillu për formatin e performancë, po diçka që është një lajm i mirë konsideroj që ato kjo nuk ka qenë. Performancën, do të thonë një farë testi me kry mësimdhënësit, apo? Nuk është test, është një vlerësim që ka shumë komponente në vete, po që paka shumë përfshin edhe përgatitjen e mësimdhënësve, por megjithatë është një hap pozitiv. Prej atë që i ke taku mësimdhënësit, a në teren, në kohën që je ministër, a menon që e kalojnë testin PISA? Nuk do të qarëshu në të gjare se mund tjetë paragjykim, mund tjetë aja që nëse më lejohet, kësha thënë disa gjëra që faktikisht mund të tingëllojnë fillimisht shumë gjëra të mëdhaja, po kjo është realiteti që ne duhet të marrim hapa. Unë me dëshirë flasëm pjesën para universitare me ndoshta më Jones na duhet shumë gjatë për të biseduar dhe për të parë se çka mund të bëhet. Edhe pse në shikim të parë duhet shumë e vështirë reformat e gjërat që ka nevojë sistemi para universitar të bëhen, por realisht kjo mund të bëhet nëse kemi një vendosmëri, dhe cilat duhet të jetë vendosmëria. Kosova ka një kapital shumë të madh, dhe ky kapital është rinia. Dhe nëse ne jemi duke investuar... Shumë klishe jena të juni so herë të folë për qëta, po investimi është zero dhe në këtë rini, veteran hargjojmë 100 milion, në rini so hargjojmë 100 milion, a shkojnë vetëm pagesa. Por ne jemi të hargjuar, por ne jemi të investuar gabimisht. Pra, derisa nuk e kemi investimin si duhet, kjo është një investim i gabuar dhe ky kapital mund në dështoj. Kjo është rreziku më i madh. Po e them këtë sepse jo vetëm ministria, jo vetëm ministri, por që të kemi një sistem arsimor të mirë, duhet që të organizohemi e tërë shoqëria. Pra nuk mundet as vetëm qeveria, nuk mundet vetëm ministri, po duhet e tërë shoqëria. Sepse shpesh diskutohet për kritikat ndaj X themi, qeverisë qendrore apo qeverisë lokale, por këtu jemi të përbashkët. Nëse ne gjithë nuk bëhemi bashkë kemi e vërtet, jona e filloj për prindërve, mandej filloj të ministria, veç po du me po përfundoje çka po kërkojmë për ministrisë përveç me ishtin mësuesat PISA, që s'ka me do të po ide mirë. Mirë po, ndoshta 3 sende dhe kryesore i kisha përmend. Do të thonë cilësia e mësimdhënësve, ajo bëhet me vlerësim, ajo bëhet edhe me rekrutim më të mirë, trajnimi ka sa dush, ajo nuk është problemi është që qaj trajnim shkon me një grupë të zezë të madhe, sepse kërkush nuk e vlerëson, a është i vlefshëm, çfarë rezultate ka në bazë të asaj, edhe ti kur farë, hajde mos flasim ndoshta për kompenzim financiar, po edhe ndoj, që më thonë,
kështu vlerësim jo monetar me audhan mundet me ndiku pozitivisht. Na punojmë me mësimdhënës që janë ata budalla i katunit, edhe njerëz cilët punojnë edhe pse janë punë të shtetit, edhe pse paguhen njëjtë si mësimdhënës të tjerë, punojnë për te orarit pse kanë vullnet. Ka të tillë në Kosovë, ka ndoshta edhe me mia, mirë po janë që ashtu për qeshen, vend se me u promovu momentalisht. Më thonë, duhet edhe me bo një vlerësim, edhe me bo, dhe më thonë, edhe ndëshkimin, edhe natyrisht edhe shpërblimin, qoftë edhe në fazat fillestare, jo monetar, se dhe më thonë, bugjeti është qysh është. Sa një tjetër që është fundamental në Arsim, është libri. Dhe më thonë, tekstet shkollore edhe baza në cilën mbështetën që ata mësimdhënës, deri sa fillojnë mu reformu. Ka sfida shumë doja. Sendi fundit që i kisha përmend se po flasim për ekonominë, se çanej duhet me çu krejt kjo, është një ndërlidhje më e madhe me biznesin. Biznesin Kosovë për kundër kushteve të vështira është u rrit. S'ka boll njerëz me hinë që ato punë se si janë boll të aftë. Që kjo është një send që mundet relativisht shpejt më bo, se ka shumë vullnet. Mirë, masi kemi fillu edhe me folë për mirëqenjen apo të qenurit mentalisht të shëndetshëm, nxënësve, studentave tonë në Arsim, unë po du me hi me folë për një temë që deri tash ka met mjaft tabu, nga smimet seksuale në sistemin arsimor. E ta shohim, arsyeja pse po du me hi në këtë temë, është se kjo çështje u diskutu për herë të parë në publik për djenin teme në Universitetin Publik të Hanën kur e patën mbledhjen në Senat. Ta ndjekim, çka u tha. Kalojmë te kandidati i radhës Milajm Sejdini. Kjo është pak karakteristik, këtu në këtë rast i kemi të dy propozimet edhe të Komisionit Vlerësues dhe të Këshillit të Fakultetit për profesor të rregullt. Unë kam pas një informatë, nuk e kam ngritë këtë çështje në rektorat, nga se kjo është një çështje në sektorin e shëndetësisë, ka ndodhur. Profesori është njëkohësisht edhe drejtori një klinike në stomatologji dhe pra kryen punë edhe shëndetësore. Dhe një kandidate specializante, e cila po ashtu nuk është staf akademik, ka shkruajtur një deklarat, ka parashtu një deklarat për çështjet e ngacmimit seksual. Si rrjedhimi kësaj çështje, bashkëshorti i saj, i cili po ashtu është staf shëndetësor, punon në ÇKUK, ka sulmuar profesorin në vendin e punës. Dhe pastaj janë marrë organet e rendit në këtë çështje dhe unë kam marrë informatë nga do me thënë të gjithë këta personat të cilët janë në sektorin shëndetësor sipas hierarkisë, se kjo çështje është duke u hetuar apo është në proces të hetimit nga organet hetuesisë. Edhe profesorit ka thënë që normalisht profesori vetë e ka mohu një çështje të tillë, për një deklaratë të tillë, dhe thotë se organet e rendit janë duke u marrë në çështje. Çështjet që i paraqiti dekania janë shqetësuese dhe unë mendoj që avancimin e thirrje akademike të rastit ku janë kontestuese në këtë aspekt nuk duhet të ndodhë, por duhet pritet vendimi organeve. Në rast se është në Këshillin e Etikës, duhet pritet vendimi i Këshillit të Etikës dhe mandej të vendoset. Nuk mendoj që është në rregull, vetëm konstatohet që i ka kaq punim edhe është në rregull. Kisha propozuar që ky rast të shtyhet, nuk kthehet në fakultet sepse nuk kem çka me kthy. Kush është që ky rast të shtyhet për mbledhje të ardhshme? Sa e ty numru, sa kanë 3 sinema. Ate që ka s'po e shini në pamje, sepse kamera jone ishte drejtuar ka rektori, ishte që shumica e votun që ishin për shtyerje, e mandej u pyt, kamera si ishte të gjiru në atko, mandej u pyt kusho për abstenim. Pra duart, atë që ka po është edhe një heron që shumica e senatorve mashkuj nuk e bon të madhe këtë pun, edhe ishin një zërshëm, për me shty këtë rast, kështu e pat edhe dekanën e Fakultetit Mjekësisë, të cilës, për çudin teme prap, në mbrojtje, për këtë i doli edhe Bujar Dugolli. Qaj senator cilën e patëm kritiku para një vjet e gjys, që e pat hangër darkën me Naimorinën, para se me votu Naimorinën. Na për një me, kritikojmë jeta në Kosovë, por shikus nderuar. Kur dikush bën mirë, s'bën me ja hangër hakun. Duhet me ja dit edhe që bën mirë, edhe ky ka qenë njëri prej momenteve ma ndritun atë Bujar Dugollit si dekan, të cilin kamera jon e ka incizu
edhe po më vjen mirë që dekania e pat përkrahjen e tillë në Senat. Zotni Demaj, tash senatorët e përkrahen këte, po shumë më përfol, deri tash ka pas shumë përfolje për ngacmim seksual në UP, po problemi ka qenë që palët nuk kanë pas përkraje që rasti tëne me usjellë, më diskutu qështu publikisht. Qush shpjegojnë që të ngritet vëdësimit dhe të guximit në UP? Po, këta shpjegoj me veprime. Natyrisht se ngacmimet seksuale janë dukuri që janë të përhapura në shumë vende dhe vështirë me identifiku. Pikërisht për këtë qëllim unë kam marrë një vendim, fillimisht i kam taku disa ekspertët kësaj fushë, kam kërku nga ato që ta caktojnë një ekip, një grup punus dhe ato janë të punu, pastaj kam marrë vendimin dikon, nëse s'ka bëj është një numër rreth 20 se di saksisht, po janë eksperte, jo vetëm nga Universiteti i Prishtinës, po janë edhe nga OJQ, nga media, të ndyra ekspertëve që i ka Kosova. Ato janë taku disa herë deri tash, kanë formu nën grupe dhe unë shpresoj që shumë shpejt do dalin me një draft të planit të veprimit, se si të adresohet natyrisht në mënyrë profesionale. A keni një poja politik për ngacmime seksuale? Po ne kemi këtë rregullor, ne kemi këshillin etikës deri tash. Dhe ai këshilli etikës merret me këto çështje, po edhe me çdo çështje? Me gjitha deri tash. Se kjo është çështje etike, po sigurisht ky grup do del me ndonjë zgjidhje tjetër më të mirë. Që ky këshilli etikës, hojrin s'ja ka pa kërkush. Unë s'di, po ta përkufizoj, shumë nuk ka të i grosërave përpara, nuk ka të ardhmë me vendime që duhet, nuk ka energji në to. Jeta, sot që jam i kënaqur, po besoni është problem, sepse unë thash edhe pak përpara po jetojmë një shtet vogël. Edhe sigurisht ka dikush ndikim, ato është grup kolektiv. Kur është që s'po funksionon, çka do të bëj? Sigurisht kemi bërë refreskime, unë kam ndërmend, kam thirr për nesër mu taku me ta. Sot ka qenë parapojën për sot, po si duket kanë pas punë tjera, nuk e di, dhe do të kërkoj nga ata që vërtet t'jenë të pavarur, t'jenë profesional dhe natyrisht do t'ju ofroj të gjitha mekanizmat, gjithë mbështetjen që kemi na me potencial, me logjistikë. Mirë, për që temë, masi e keni hap, këtash nuk për, nuk o që s'ka pas raportime. S'kemi pas, është interesant pëse nuk i raportojnë, ka qenë për media, po edhe në këtë Jo, nuk është interesant, nuk ju besojnë. Zëni Dema i deq tash nuk ju kanë besu se kanë mendu që... Çështje e kulturës, do shtë asë nga besojnë, nuk e di, nuk jam i fushë sociale, po... Qysh me te i kalu qëtë problem? Sot po du me e bu një ndrim edhe me i thonë qka është porosia e gjithë atyne që dojnë me raportura për thjesht ngacmime seksuale. Çka me bo ata, ku me ardhë, çka është sugjerimi? Shumë pyetje e mirë, që na kemi arkiven ku i deponojmë, po sigurisht kjo është e ndihshme, le të vinë të Jeta në Kosovë, le të i deponojnë edhe... Po të kallzo.com edhe ti me bjen, i deponon të atje, ty s'gjen keq e ti, edhe ti i deponon, shtu që na tërmore masa. Apo përkushtosh që raste që na raportojnë neve, na i filtrojmë edhe do t'i merë seriozisht? Mund vim direkt e ti? Pa tjetër, në arkivi depononi edhe organet kanë më marrë me to. Jo, unë s'po du veç mi deponu. Jo, për natyrisht. Nëse vite jo, edhe prape kemi qatë këshill të ankesave që s'bën kur gjo. Paltëm kanë ardhë, janë anku i kom shumë këshill të ankesave, këshilli ankesave s'ka bo kur gjo. Çka me bo qatë herë? Që, unë një gjë po të them, unë nuk jam rektor diktatorial. Jam rektor institucional që tërë jetën, po dhe tash si rektor bazona në norma, në komisione, grupe punuse, të cilat, po them këtu para media, asë njeni nuk e kam zgjedhën. Dhe më dhe njën krejt jemi mundu profesorët më të mirë, profesoreshat më të mira të angazhojmë. Edhe unë jam thellë i bindun që nëse dikun dështojnë që është normale, për na dështojnë kjo është çështje e kulturës tonë, la atë përgjithësinë, ato vlerat që unë i përmenda pak më herët. Qysh me i bind viktimat e ngacmimit seksual për me ardhë me raportu? Thjesht, po du me ditë, nëse profesorat kanë qasje të ju, apo janë ata udhëheca, apo dekani mbron, qa me bo qaj student? Unë po them publikisht jeta, shumë pyetje të mira, unë po them publikisht se asë një studente nuk ka mu damtu, sa të jemi në rektor, sepse do gjej forma tjera përmes komisione, përmes që në lejon statuti, jo që unë ato i bëj, po vetëm do ta zbatoj statutin në fuqi, rregulloret që i kemi në fuqi dhe natyrisht nuk do damtohet askurse unë jam shumë interesuar që të gjitha dokurit negative që ndodhin në Universitetin e Prishtinës, të deponohem edhe të merrem me to, edhe pse dorën zemër, po them publikisht, kemi adresu
gjitha problemet jem të marrë njëkohësisht me plagjatura, me ngacmime seksuale, me standarde, me shumë gjëra që vërtet po na e vështirësojnë, mandej kemi edhe raste kur njerëzit e fuqishëm që vërtet nuk kanë mujtë me i të kalu ato interesat e veta, sikur pastaj edhe është një problem, do me thonë publikisht, është një vetëmi menaxhment që ndoshta ka pas ndonjëherë në Universiteti i Prishtinës që nuk kemi korruptu as senatin, as këshillin drejtues, as studentet, as mediat, as politikën, që vërtet nuk është e lehtë. E tash një menaxhment i tillë, unë shpresoj që ministri do të na ndihmon këtë aspekt, se të na nevojitet, po mendoj promovimi, shtyrja këtyre çka jemi duke bërë, se nuk është pak. Dëgjoj, kemi bërë shumë ndryshime dhe rezultatet shihen. Mirë, po du në me meti që këtë temë, Rozov, tash je mrena, prej sot, i ki 24 orë që njerës shohin që si profesoresh, nuk për, edhe të njojnë si luftarake, edhe nështë ta mendojnë që ti kishe me udhëzu qysh mi raportu rastet. Qka me bo studentet, kryesisht janë studente, naturisht dhe studenta, s'po i përjashtoj, që kanë probleme nga ngacmime seksuale në institucionin ku po punon ti tash? Po, Jeta, kur jemi të ngacmimet seksuale, i kisha ndërlidh dy elemente. Në fakt, dy punë të mira, punë të mira që ka bo profesor Marian Demaj, rektori. Këto e kisha ndërlidh me shkarkimin e prorektorës të Uta Pustinës, e cila ka pasur një deklarat paragjykuse në këtë punë. Kjo është e para. Dhe dyta... Si pa thonë, diçka duhet më këqyrë që zhveshën ato, jo aj që i ngusë. Deklarat banale të quj kushtimisht dhe shumë jo profesionale, jo etike ku ta dion. Në radhë të parë dhe në radhë të dytë është për me përshëndet se si dje e prezentoj rastin. Mandej vazhdoj me profesoreshën Suzana Mangjuka, e cila mori guximin me elaboru për më tepër. Qka më do që di është që qëpar atmosfere kom po aty, zakonisht përqeshën. Ja nisin senatorët me përqeshe, me lëshu fjallë, kërshkush nuk lëshoj fjallë. Jo, absolutisht, aja ke një situatë shumë serioze, gjithë e morën seriozisht dhe është për më përshëndet. Edhe shumë mirë që nuk pranun të avansohet, do të thotë as nuk e këthin mrapa, as nuk e avansun, deri të zbardhët e vërteta, se do të thotë që gjithë kanë të drejtë, do të thotë janë organe që e vërtetojnë atë. Mirë, po është e përhapu në për prej asaj që njën të, prej kolegeve, shoqeve, studenteve? Në fakt, unë e kam një problem. Diçka që nuk e shën, nuk e besoj. Do të thotë fjallë ka shumë me siguri që ka shumë. Dhe në qofë se ka, unë ju them atyne që të raportojnë, po një problem është të na, edhe në përbotë është këj problem, që statistika të regojnë që shumë pak raportojnë, dhe kjo për shkak të stigmës edhe të frigës. Unë kësha pas, do të thotë kjo është problemi një, problemi dy, është që mungojnë kodet e etikës që privojnë ngacmimet seksuale në për institucione publike në Kosovë dhe për ato dhe këto ndodhin. Po në një gjatë du me thonë dhe me përfundu më se zgjas. Ata ose ato të cilat përjetojnë ngacmim seksual, se kjo din me e qu edhe në çrregullime psiqike, dhe kjo mundet me ju kushtu edhe me shkollë dhe me karierë, që është shumë keq kjo kështu. Unë i inkurajoj që ti raportojnë, aty ku duhet. Ku bre duhet? Duhet në organet të drejtësisë. Në qoftë se është këshilli etik, duhet në gjitha dyrë tjeta, edhe dikun i drejt kanë me gjithë. Nuk jo kërë institucionet keq. Dikush kam ja hap dorën aty e njerëzve. Se një gjatë du më thonë, viktima, çfarë do qoftë ajo? E kuqe e zezë, e veshëm e pa veshëm, ku ta diun, në qoftë se është viktim, drejtësia dhe ligji është në anën e saj. Edhe kështu duhet shkoj tutje, nuk e di, por është një fenomen shumë për me u përshëndet, që pas deklaratës, dhe pas votimit që ishte aty në Senat, pas ta ju publiku në për portale, unë e pash që kjo u përkra edhe nga shoqëria. E pash në rrjetet sociale që gjithë e përkran, do të nuk e gjykun. Kur kush nuk gjykoj. Në shumë komente që u kam pa kanë qenë pozitive. Dhe kjo është për më përshëndet, do të një ndërgjegje kolektive, dhe që është të kushtimisht, ndërgjegje kolektive. Libor, I've called this a Me Too moment for Kosova, because of the Me Too movement that started in the world. What does it show for Kosova, basically? And have you been approached to assist any institution into actually addressing sexual harassment and building policies? How this is addressed in EU
when this movement starts? Because EU countries were not all so good in this matter either. Have EU countries been battling with this? No, thanks for this, Jeta. And indeed, I'm very happy to hear what has been said here, because harassment obviously is not something that is specific to Kosovo, but it's something that exists everywhere. In that respect, I would like to say something that may not be publicly known yet, and that the new draft criminal code in Kosovo will have a specific provision dealing with harassment, both psychological and physical. So I think this is something, and it's not to be taken for granted, because not every country has a specific provision on harassment in its criminal code, to the best of my knowledge. So I think there is a reason for hope. Also, as I said before, I mean, the very fact that we talk about these things is very good. We have actually not only spoken about harassment and equality of genders in general, but we have done quite a lot. Speaking on behalf of the EU, we have been providing training to the rule of law institutions. We have had some judges, law enforcement officers on our training, and we've been also working with the civil society organizations. Some of them have been doing a tremendous job to help the victims of these crimes. Of course, these crimes, we need to be clear at condemning these crimes, because harassment often happens in situations where someone is exploiting subordination or dependence of someone else. So these are crimes that are committed on those that are vulnerable. This is, I think we all agree at this table that that we need to work, all of us, on raising awareness of general public in general, and on educating, and I think it's very opportune that the Minister of Education is here, on making sure that the right message is conveyed in Kosovo schools from the earliest ages. Të folim për shkollat Kosovës, folim për universitet, po jehona e të vrejt ngacmime në për shkolla, në punë me shkolla, të mesme? Në rastin tonë nuk kemi pa, edhe nuk kemi punu drejt për drejt me këtë temë, nuk është që kemi qenë kështu dëshmitar të në rasti konkret, mirë po që ka kemi qenë dëshmitar, për shembull ka qenë një rast i dhunës ku një drejtori një shkollës para syve të një prej ekipit tonë e ka rejnë qikë. Bukvalisht e ka prit të dera WC-së, qështu ja kam shumë, me dy dur. Në ka ndodhë para një dishkmitarit të jashtëm, pa ju trem syni, na e kemi raportu rastin edhe është hup dika në dosjen e tij. Që do të thonë që po flasim domethënë për kulturën e mosndëshkimit edhe kulturën e të fortit, e cila mësohet shumë herët se ekziston një arsye pse domethënë është lajm fakti që dikush e ka raportuar një ngacmim seksual. Domethënë edhe duhet me qenë dikush i cili është në një pozitë relativisht privilegjume si staf akademik në fakultet me krah burin e saj për me u bo lajm. Kësi raste ka të shumta, po pëtona me ty që është mirë që po përmendin këto sene, mu ditë që nuk janë njerëz vetëm, mirë po realiteti është që sidomos do me thonë me të mitur, sidomos me prindë të cilët vetë janë mjaft të pashkollum, edhe kanë, do me thonë, një kulturë të frikës edhe respektit ndaj autoritetit, këto sende janë hala të rritë në shkollat tona. Tash, pyetja është pak më delikate, a je të vrejt dallim në çush i trajtojnë qikat edhe djemtë, shkolla? Pa, unë është rast ta tregova, ish rast, do me thonë, i dikujt që ka ushtru dhunë ndaj qikës. Qëto tiparet kulturore që i shohim si të rritun, ndodhin që aty rritën. Do me thonë, djemt janë ma të fort, qikat janë ato që shërbejnë, nuk bën za, edhe pse janë zonë se ma të mira. Në shumicën e rasteve janë ma të avancume se djemt, vazhdojnë me qenë në plan të dytë. është diçka që ka shumë hala punë mu bu. Veç po du diçka që tu veç me shfrytzu në rastin se po du mi dalë në krah ministrit në kuptimin që tu ndodhe një rast, nuk po du me e zvoglu çështjen e ngacmimit seksual, absolutisht jo. Po që tu ndodhe një rast ku fillim të muhabetit i kthejem ministrit e tojmë ma shumë duhet përkraje për universitet, ngutu me sistemin para universitar, okej, sistemimin e ki mirë, po shumë ma shpejt duhet me shku. Ta shkyn tema ngacmimit seksual, kemi këtu një donatore dhe për kras, po me gjitha thot tash,
kemi ministrin këtu, a bën tash me shty agjendën e ngacmimit seksual. Me qësi agenda të shumëta, vazhdojmë me mbi ngarku dikën, që ashtu si që edhe një test kështu të logjikës. A mundemi me vlu oqeanin? Qysh vlon oqeani? Nuk vlon. Edhe na, do me thonë, duhemi mu organizu edhe mu pajtu, i takon ministrit si lider, me thonë qështu duken prioritetet, qështu kom i gra, edhe na pak me pas një farë disipline, edhe na në logjik, edhe në punë, që me i shty sendet të cilat do me thonë qojnë sene për para. S'po thëmë që ngacmimi seksual nuk është punë e madhe, po në qoftë se na e përkrahim femnën që ajo me marë ma shumë pjesë në tregun e punës, me qenë e gatshme edhe me lyp punë, ajo është mandej shumë ma e panvarun për me luftu qëto sende vetë. Si që ka bo edhe profesoresha nuk për. Me gjithate, unë po du reagimin e ju, zëmbi ty që në këte mund është mos me pas nga ngacmimi seksual prioritet, po të kuptoj prej shumë probleme që ka Kosova, po njerëz dhunë, qka jetu bo me adresu çështjen e njerëzve dhunë shumë edhe jo adekuat, mos i mdhanësve jo adekuat në për shkolla. A ke hasë qasi, apo thjesht mund shmë thonë që sën listën prioritetet? Jeta Mlani, fillimisht ndoshta të adresoj pak çështjen e ngacmimit seksual edhe në çështjen e universitetit. Në takimin e parë me Këshillin Drejtues, kur është emëruar, kam kërkuar dhe kam adresuar këtë çështje që ka nevojë në Universitetin e Prishtinës kjo gjë të adresohet. Për duke pas parasysh se shumë informata na vinin që ka edhe kësi probleme, ne kemi kërkuar nga Këshilli Drejtues të jetë një prioritet me e pas se çka mundën me. Dhe unë jam udhëtar e saj që tani kjo dukuri ekziston. Pra ne nuk mund të flasim a ekziston apo nuk ekziston. Pra kjo dukuri ekziston. Po çaj Këshilli Drejtues, nuk e di që ka bu politik për adresimin e ngacmimit. Po pikërisht kjo, mekanizmi, duhet krijohet mekanizmi i parandalimit të kësaj situate. Sepse pastaj pasojat prapa mund të jenë këto, dikush e paraqet rastin, dikush nuk ka guxim me paraqit rastin, këtë ndodhen për shkak të mungesës së krijimit të mekanizmeve të një kontrollit të brendshme, për krijimin e standardeve, ku spari personat e mundshëm në këtë aspekt do të kenë një pasiguri nëse do të futen në këtë rrugë, dhe pastaj edhe nëse të ndodh, do të jenë të qartë standardet se çka mund të ketë pasoja personat që janë të involvuar në këtë. Dhe nëse kemi këto standarde të qarta, mendoj çdo institucioni, po përfshim Universitetin e Prishtinës sepse ka qenë shumë më i përfolur, atëherë konsideroj që kjo mund ta minimizoj ose minimumi do të inkurajoj viktimat e caktuar që ta paraqesin rastin edhe brenda mekanizmit sepse janë të qarta tani rrugët se si mund të ndiqen. Deri me tani nuk kemi. Këshilli Etikës nuk e di që është marrë me... Që të ky rast, për shembull, nuk i ka shku Këshillit Etikës. Nuk është kriju standardi, nuk është kriju, duhet kemi një standard këtë ndryshe, duhet ta trajtojmë si çështje të veçantë brenda Universitetit të Prishtinës. Pra edhe mekanizmin e kontrollit brendshëm, por edhe mekanizmin e ndeshkimit duhet kontrollohet, duhet të krijohet brenda Universitetit të Prishtinës. Ndërsa sa përket çështjeve që mund të përfshihet edhe pjesa parauniversitare në inkuadër të 5 pika kyçe të reformës parauniversitare që kemi ankesa, dikush ankohet, zenet që ke prind, ankohet, i ka ndodhur honës në workshop, domethënë në punë me ta është anku ka hup rastin, nuk ka mundosje të mësuesit. Qysh sigurohemi që mësuesat e kanë nëse rrin dikon edhe për shembull një prind ankohet, çka bëhet me çat ankesë prindit? Pikërisht të kjo çështje po dalë të pika kyçe e udhëheqjes së shkollës. Pra udhëheqja përmirësuar në shkolla. Ne nuk kemi një udhëheqje të duhur në shkolla. Nuk kemi drejtor të përzgjedhur sipas profesionit detyrë dhe sipas standardit të lartë të menaxhimit të shkollave. Dhe pikërisht kjo mund të ministrisë, do me hi drejtorave të shkollave. Po kjo është, na vetëm e kemi filluar, pra kemi grupin punues që do të mirret me formulen e re të zgjedhjes drejtorëve, ku do të inkuadrohen sidomos prindërit të jenë faktorë në përzgjedhjen e drejtorëve. Ai ka zoma që formulat, mund të mendoj me neve pak formulën çu kemi zgjedhur drejtorat. Ideja jonë është që të ketë një përzgjedhje të pavarur. Vetëm më pëlqen publiku se din është ta krejt që je kontabilist. Çdo sen e shes si formulë kështu matematikore, apo edhe për çto ndoshta ki formulë matematikore çush me zgjidh drejtorin e shkollës. Çush o formula? Unë konsideroj që gjatë grupit punues të këtij grupit profesional do dalën edhe shumë ide tjera. Ideja jonë paraprake është që prindërit ta luajnë një rol të rëndësishëm
rëndësishëm në vendimari. Pra përveç mekanizmit të grupit profesional që do të bënë përzgjedhjen e drejtori profesional, këtu do të bëjmë maksimumin që të largojmë politikën nga përzgjedhja e drejtorëve, pra nuk do të ketë ndikim kryetari komunës dhe drejtori dykas të marrë pjesë ose të vendosë për përzgjedhjen. As drejtori i partisë nismës, as kryetari. Por kur flasim general, patjetër partia nismës po hekim mas pari sepse hekim shumë ma lehtë. Pra thjesht. Unë mendoj që mas vështirë e ki partinë tone me hek qafe. Se so tjerat. Po e fundit e kemi një komunë, pra. Ne po flasim tani për 30 komuna tjera, që edhe 30 komuna tjera duhet ta kenë të njëjtin mekanizëm, sepse do të vlerë për tërë Kosovën. Pse po e them, nëse ne do të arrijmë që ta zgjedhim një drejtor menaxhues të mirë, ky pastaj do të jetë ai gardiani që do të mbrojë edhe rastet e tilla, dhe nuk do të lejojë që mësimdhënësit të shefin rastet e tilla, sepse edhe ne kemi pas raste me eks shkollë caktuar ku e kemi marrë informacionin ose nga media ose nga ndonjë person i caktuar se ka ndodhur një dhunë në shkollë, dhe ne kur e kemi dërkuar inspektorin Arsimit me parë rastin, ka qenë mbyllur, pra nuk na kanë dhënë asnjë informacion, thotë kjo ngjarje nuk ka ndodhur. Edhe juve ju ka hup. Jo vetë ka pas rast aktualisht që ka ndodhur dhe kur kemi shkuar në shkollë, kur ka shkuar inspektori i Arsimit nuk ka gjetë asnjë informacion sepse nuk i ka dhënë as drejtori i shkollës dhe nuk i ka dhënë as mësimdhënësit. Pra thjesht ka qenë i mbyllur si rast. Edhe pikërisht një drejtor i përgjegjës nuk do ta lejonte një gjë të tillë. Edhe apo inkurajon palët që hasin si raste me e thirrë inspektoratin, jo vetë shkollën. Padyshim, është e drejta e inspektoratit që menjëherë kur ka një informacion të tillë duhet të dalë në shkollë, duhet të merr masa ndaj personit që është involvuar në këtë çështje. Por një rol të rëndësishëm. Shumë interesant diçka, ndoshta se keni pasur këtë rast. A guxon dikush që ka pas ngacmim seksual në shkolla para universitar me shku te inspektorati? Padyshim, çdo gjë që lidhet me çështjen e drejtë për drejtë të mësimdhënësit inspektorati, ku thehen rregullat, ku thehen procedurat, menda mund të intervenojë dhe të marrë masa. Çështjet etike gjithashtu janë pjesë të inspektoratit? Padyshim. Jo veç administrative? Jo, janë edhe pjesa etikës, nëse një mësimdhënës ka bërë shkelit e tillë mund të intervenojë. Por është përgjegjësia, edhe drejtorit është përgjegjësia e dykas. Pra menaxhimin e tërësishëm të shkollave duhet ta kemi parasysh se e kanë rolin kyç që kanë dykat. Dykat e kanë aktualisht, që ne po dëshirojmë që këtë rol kyç të dykave ta kalojmë tek drejtorët e shkollave, mos ta lëmë tek dykat. Mirë, e di që shumë tema jemi të i qelë këtu, por u përmendi diçka më herët Zindima për honës që tha për tregun e punës, përgatitjet për tregun e punës, e unë kom pyetje nga fakultetet tjera të cilët nuk e kam pas fatin që e ka pas mjekësia dje, që ka ndodhi, tash të hanën që 27 profesor u avansun, diçka që s'ka ndodhi tash, u avansun me një ditë, sektor të mjekësis ka qenë zërë për njerës ligjërus. Njëjtën pyetje, mase që ka ndodhur ajo, më kanë lutë me ta shtru departamenti energjetikës në fakultetin e juj, matematikosh, shkenca matematika natyrore, jo një matematicien, çka keni me bu, ata po thojnë që ka rrezik me u mbyll krejt departamenti i energjisë dhe niveli bachelor, që ashtu që është mbyll masteri dhe doktoratura, e knej Kosova ka nevojë po bën vepra të reja energjetike, zhvillimin e sektorit të energjisë, a profesorat në departamentin e energjisë po refuzojnë me avancu asistenta njerëz të ri, a doni me lanë nëse vetë departamenti nuk i bjen ata, doni me lanë ju më mshela? Faleminderit, Universiteti i Prishtinës është në proces të shumë reforma. Në këtë aspekt, të gjitha fakultetet i kanë trupat këshillëdhënëse, me anë të cilave ata trupat këshillëdhënëse janë të përverë prej ekspertëve, njerëzve të suksesshëm në ekonominë fusha përkatëse, me të cilët bashkëpunohet dhe me të cilët çdo program i ri studimor do ta merr vizën e tyre në mënyrë që vërtet lidhemi sa më shumë me. A e dini që është gati më mshela jo? Që do dalë aty. Okej. Kështu që në këtë aspekt që të arrijet kjo që të përgatisim sa ma shumë student të diplomuar, kompetent për diplomen që do të marrin, na kemi themelu shumë zyre, shumë qendra profesionale, po i përmendi vetëm disa nga ato qendra për inovacion, ku studentët mesatarisht dejnë 50 studentë çdo ditë kalojnë, bëjnë trajnime, i zbatoj njohuritë e tyre në projektet ndryshme që vërtet mu lidh me tregun e punës. Çka me bo me departamentet që janë gati më mshel? Mirë, po. Më falë, jemi ka fundi kështu gjë. Faleminderit. Energjetika është njëra ndër departamentet që është rrezikuar, po ka dhe tjera. Në këtë rast kem pas një rast shumë specifik. A pse ka studenta me edhe të kualifikuar? Janë pensionu njëkohësisht një numër i madh i
stafit akademik. Apo e pranon që ta njerë që jënë pensionu, s'ka ndosht të në kontu tut me arrujt vetët verën punë, s'ka ndosht me bo asistent. Kja pyetje për ta, po... Po është për ta. është pyetje për ta, po nuk e di, nuk kanë lanë pasarës. Edhe? Qa me buta departamenti më mshela? Jo. Ja, është që unë e thamë gjithmonë, që se s'punën lifti, du të me i përdorë shkallë. A departamentu jetë i përdorë shkallë, për shemë, për si raste? Pa Qa ka mu bu me qatë departament? Fillimisht, na i kemi bërë disa ndryshime rregullore dhe kemi kursy 1 milion euro. Sipas asaj, bazën e asaj kemi fitu dikon rreth 50 diçka vende të reja, prej tyne 62 staf akademik, 10 vende të reja kemi dhënë fakultet mjekësisë, aty kemi disa klinika që mungojnë profesor, 5 vende ju kemë dhënë ti fakulteti që është shumë i vogël, natyrisht me orientim ka energjetika. Kur kanë me dollë këta votim? Janë pranu një numër e tyne, po është një problem tjetër jeta se edhe në treg nuk kemi. Mirë po, kam bisedu edhe me, pastaj kemi organizu edhe një konferencë me universitete shqiptare, jemi në kontakt që në qofë se të kemi munges me marrë edhe prej universiteteve shqiptare të Tiranës mënyrë që vërtet me funksionu. Aja që është pak ma probleme dhe ku duhet punojmë pak ma shumë janë, po mëndaj, të gjitha qëto departamente, sikur se kjo që është shumë, po mëndaj, e nevojshme për mene, aty unë s'kam shka të shtoj, sa shumë jetike për Kosovën, po t'i avancojmë pak ma shumë studimet në master, të kemi ma shumë potencial, kapacitete. Ju po thuni t'i avancojmë, po këtu në energji o mshel masteri e edhe doktoratura. Ju dini që kemi dhe rëzafën të momentalisht janë grime, janë pëzullume, po mëndaj aktivitetet, po na jem të përgadit për reakreditim tëre, edhe sigurisht për tash, aty kemë pasë edhe studime doktoraturës. Si keni njerëzi që i kanë kry shkollat, këta akreditimi janë presion prej neve, na kena me këshyrë këta, a i zbatojnë këtë regullat. Ta është kena me këshyrë Uzofa në agencion akreditimit, a ka me lëshu dikon pëse ka hinu për, a e lëshon për, nuk për. Kështu që është presion të kunder. E di që jeni të punu, por shpresoj që dishka ka me ndodhë me që departament, sepse ka nevoj për njerës të shkollum në energji, për ndryshe kena mi marë kines të indiant, kur të vim të termocentrali që përdojnë me e bo. Me shudzu dhe rastin me kërku pak mbështetje edhe materiale, pak mbështetje edhe në kapacitete njerëzore për me rrit infrastrukturën, se kemi munges të madhe të hapësirave, kemi munges të madhe dhe të punësuarve stafit akademik, stafit jo akademik, tash kemi dikon 42.000 student, mbi 2.000 punësuar, funksionojmë vetëm me 335 staf akademik, kësi jo akademik, dhe në administrat, dhe kemi dikon të regull rreth 1.000 staf akademik, pjesa tjetër janë të angazhuar, kështu që kemi raste në disa departamente. Ministria e Financave është të në thonë neve që ju keni ma shumë pozita pare për pozita se që jeni të i shfridzu si Universiteti i Prishtinës. Nuk jeni të hap konkurse për pozita kështu me orar të plot. Jeni qëllimisht të elon punën e bashkëpunëtorëve. A është kjo e vërtet? Nuk e di, sa më përket mu nuk është të vërtet se më ndodhë që janë të bë disa hulumtime të gazetarve hulumtuese, me thonë drejtën jam i hapën për gjithë të bënë hulumtime, se ato na kanë ndihmu, se sikur të mësa këshim përdorur një politikë gjithë përfshirë, se të angazhimit të gjithëve. Domethënë, unë aktualisht kam disa këshilltarë që janë vullnetar, kemi trupa këshilldhënëse që janë vullnetar, kemi arrit, domethënë çdo dukuri që vret, nëse dikun janë të mbyllë, sepse ideja jona është të bëhet decentralizimi dhe kemi dhënë kompetenca fakulteteve. Natyrisht, bisedarët që kemi kriju, është shumë vështirë të mshefet diçka, është shumë vështirë dikush të avancohet ose të pranohet nëse nuk meriton, sepse çdo gjë është e kodume. Dhe çdo gjë është shumë transparente, sa që vërtet është ndoshta e pamundun që të bëhet ndonjë parregullsi. Por në anën tjetër tash po apeloj që parregullsi që vrehen në Universitetin e Prishtinës, s'po them se është gjithçka lule. Jemi të punu shumë, jemi të angazhu shumë dhe përshfrytëzoj rastin. Të gjithë ata që na kanë ndihmuar mi falenderoj, në veçanti partnerët tanë ndërkombëtar, Unionin Evropian, Komisionin Evropian, ku di unë, USAID, ne kemi edhe shumë partnerë tjerë që vërtet janë të punu fuqishëm me ne dhe kemi bërë gjitha ato reforma, se për ndryshe nuk kishim mujt për një kohë shumë shkurtë, atë flasim për 2 vjet e gjys me arrit gjithë këtë progres, prandaj edhe një herë po apeloj Kosova, Universiteti i Prishtinës është Kosovë, Kosova është Universiteti i Prishtinës, prandaj të bashkëpunojmë. Faleminderit, edhe unë po apeloj, masi jeka që hapun me neve sot, edhe unë po du me qenë e hapun me ju me
me nda me juve me pas durim, me ndigju edhe një rast të cilin unë s'po du me qenë edhe një rozaf, po është një rast i zonjës Miribane Dërmaku Sopjani, e cila është asistente në lëndën kimi organike me biokimi në Fakultetin e Shkencave Matematiko-Naturore. Në ndërkohë, do me thonë, na u ka lajmëru në redaksin tonë, sepse ka në këtë kalimin e shumë pozitave që në qelë në UP, kjo e ka lajmëru edhe një padrejsi që ju ka bo, për të cilën e ka depunu dëshmine saj në kallzo.com edhe po du me nda që me ma reagimin e rektorit se a mundet me pas parasysh marrjen e masave lidhur me këtë. Ta ndigjojmë. Pas rreth 2 viteve betejë ligjore, më 15 tetor 2018, Senati i Universitetit të Prishtinës më në fund e avancoi Rozofa Koliçin në pozitën profesor asistent. Zonja Koliçi ishte ankuar para 2 viteve në kallzo.com. Ky rast ishte bërë buje madhe edhe në media edhe në qarqet akademike. Në vend se paregullësive të tilla t'ju vje fundi, ajo që kemi pa ndërkohë të raportohet në kallzo.com janë raste tjera të ngjashme ose të njëjta me rastin e Rozofa Koliçit. Në UP kishte vazhduar avazi avancimit për ata që janë akademikisht më inferior. Disa prej kallëzuesve që na janë paraqitur pas Rozofa Koliçit quhen Lulzim Zeneli dhe Miribane Dërmaku Sopjani, që të dy nga Fakulteti i Shkencave Matematiko-Naturore, fakultetit ku ka studiuar edhe vet Marian Demaj, rektori sotëm i UP-s. Lulzim Zeneli dhe Miribane Dërmaku Sopjani pretendojnë se kanë më shumë punime të botuara në revista më prestigjioze se sa Hamit Ismaili, profesor asistent në Fakultetin e Shkencave Matematiko-Naturore, që me vendim të Senatit u avancua në shtator të këtij viti. Zeneli dhe Dërmaku Sopjani janë drejtuar edhe Inspektoratit të Punës edhe Prokurorisë. Në vazhdim, më detajisht për atë se çfarë pretendojnë këta dy kallëzues. Në konkursin e shpallur në prill të vitit të këtij viti, do thotë njëra ndër pozitat në të cilat ka qenë edhe konkursi për mësimdhënës për biokimi, metabolizmi molekulave biokimike, bioteknologji dhe disa lanë tjera. Në këtë konkurs, si konkurrent kam qenë unë dhe 2 konkurrent tjerë. 2 konkurrent kemi qenë brendshëm, do të jemi asistent të njëjtë dhe të lanë me vendim, kurse tjetri ka qenë i jashtëm. Një ndër pikat në të cilat është dashur të diskutohet dhe është dashur të mirën masa në këtë aspekt është që kundër kandidati Hamit Ismaili në kohën kur ka aplikuar si asistent ka bërë falsifikimin e vitit të lindjes. Kjo nuk është sekret, unë këtë punën e falsifikimit moshës e kam kuptuar në departament. Do thotë kanë tregu profesorat, kanë tregu gjithë e dinë që Hamit Ismaili kur ka hyrë në fakultet si asistent kur është pranuar për në mënyrën jo të ligjshme. Dhe këtë shqetësim po ashtu e dinë edhe universiteti, edhe menaxhmenti i Universitetit të Prishtinës. Përveç dyshimeve për falsifikimin e vitit të lindjes, problemi tjetër me këtë avancim ishin akuzat se Miribane Dërmaku Sopjanit i ishin fshehur punimet nga komisioni recenzues. Komisioni recenzues është faza e parë që duhet të kalojë secili kandidat që do të avancohet. Për këtë rast, ky komision ishte përbërë nga Ismet Hashani, Ramiz Hoti dhe Arleta Rifati Nigja. Këta të tre kishin pasur mendime të ndryshme sa i përket kandidatëve për këtë pozitë. Profesorët Ismet Hashani dhe Ramiz Hoti propozuan për avancim kandidatin Hamit Ismaili, duke mos mohuar megjithatë se edhe Dërmaku Sopjani ka të arritura shkencore, por që sipas tyre nuk i përshtaten fushës së pozitës. Në anën tjetër, antarja e tretë e komisionit, Arleta Rifati Nigja, paraqiti mendim të ndarë, ku propozon Dërmaku Sopjanin për avancim, pasi që sipas saj, ajo është e vetmja kandidate që plotëson të gjitha kriteret për avancim në këtë pozitë. Me shpalljen publike të këtyre buletineve, kam pa që 2 antarë të komisionit, profesori Ramiz Hoti dhe Ismet Hashani, kanë shkruar recenzion jo të drejtë për mua, sepse nuk i kam paraqitur të dhënat ashtu siç unë kam prezantuar, po në mënyrë them lirish mundem të them që në mënyrë jo etike, jo profesionale, nuk mi kanë paraqitur të dhënat. Përkundrazi, disa prej tyre i kanë shef, nuk i kanë qitë.
dhe kurse disa prej tjera dhe i kanë shtrembru ose i kanë menjanu, nga 7 punime si autore e parë dhe korespondente që i kam, mua mi paraqesin vetëm 5 prej tyre. Ndërsa të bëjmë tash krahasimin se si e kanë bërë për kandidatin tjetër, kandidatin e tyre respektivisht, në tabelin e po të njëjtën tabel të kandidatit e tyre, në vend se një punim dhe atë si autor korespondent të shkruajnë në tabelën e të cilën është për avancim, ati i shkruajnë plot 9 punime dhe jo vetëm si autor i parë apo korespondent, por edhe si koautor. Tjetra në buletin, që buletinin mundeni të shifni edhe ju, është që kushti tjetër në të cilën duhet të plotësohet, sidomos për asistent në profesor asistent, është sipas nenit 177 të statutit të Universitetit të Prishtinët, thua se një ndër kushtet për të avancuar në profesor asistent është monografia. Dhe unë këtë monografi e kam dorëzuar në të dhënat e mia në dosjen e dokumenteve, si në dosjen fizike, ashtu dhe në dosjen elektronike, por me qëllim, për vetë faktin që kundër kandidati Hameti Ismaili, përkatësisht kandidati i tyre, nuk e ka pas këtë, nuk e plotëson këtë kusht, atëherë ata kanë vendosur në mënyrë jo ligjore që mua mos ma shkruajnë fare këtë monografi. Këtë monografi mundem ta tregoj edhe këtu se çfarë monografia është. Është monografi e botuar në shtëpi botuese gjermane, dhe kjo është lehtë e konfirmueshme, sepse e njëjta shitet edhe në Amazon. Miribane Dërmaku Sopjani i ka dhënë redaksisë së Jetës në Kosovë dokumente, letera e emaila, ku e dëshmon këtë që po e pohon në intervistë se e ka informuar rektorin e UP-s Marian Dema, prorektorit e tij, këshillin drejtues të UP-s dhe senatorët para se të marrin vendimin për avancimin e Ismailit. Por përkundër kësaj, rektorati i UP-s nuk e tërhoqi avancimin e tij dhe u hodh në votim në senatin e UP-s. Në anën tjetër, dekani i Fakultetit të Shkencave Matematiko-Natyrore, Tahir Arbneshi, thot se nuk ka preferenca për asnjë kandidat. Ai po ashtu thot se fakulteti ka bërë ankesë kundër vendimit të Inspektoratit të Punës dhe tha se do të shfrytëzojnë të gjitha shkallët e ankesave ndaj këtij vendimi. Për mua të gjithë janë të barabartë, nuk ka asnjë dallim. Sa herë ka pas nevojë për takim, ajo ka ardhur. Unë e kam pranuar pres, të gjithë e pres, jo vetëm ato ju mund t'i pyetni studentat. Zyra e dekanatit Fakultetit Shkencave punon prej 7-ve deri në 5. Kush do mund të marrë me taku dekanin. Pretendimet e saj është e drejtë e saj, unë nuk mund më ndryshu bindjet. Ajo mund të ketë bindjet mirë, bindjet keqe. Unë e kam pas studenta ato, të gjithë i kam pas, të 3 student. Nuk kam ndaj inat me kërkan, s'kam arsye me pas inat. Se nuk e favorizoj kërkan, as s'është detyra jeme me favorizu. Unë i vetë të gjithë kushtet barabarta, komisioni recenzuesi dallon. Ka dalë një vendim i Inspektoratit të Punës që e kthen në rivlerësim nga komisioni vlerësues çështjen këtë konkurs pra këto kandidat. A e keni marrë këtë vendim edhe çfarë? Po, kemi marrë vendimin dhe e kemi ankimuar në shkallën e dytë. Edhe tash pritni me Presim përgjigje. Sa i përket dyshimeve për falsifikim të dokumenteve nga ana e Hameti Ismailit, dekani tha se po pret ndonjë vendim nga organet e rendit dhe nuk paragjykon për këto punë. Dikush aplikon me dokumentat falsifikume, a e banë përgjegjësinë e vetë. Nuk e mbajnë përgjegjësinë që ka bajnë 2004 në 2007. Nuk është përgjegjësia e imja. Kanë qenë një grup hetuesish, unë i kam hap arkivat, i kanë marrë letrat, vazhdojnë procedurat. Nëse ka e konstatohet kjo, si të mbjen një vendim prej organeve kompetente. Unë e marrë masat, pa marrë me dyshimet bazume, me fjalë shmoj. Kjo nuk është hera e parë që i njëjti konkurs krijon të llovi në Fakultetin e Kimisë. Edhe në vitin 2015, Lulzim Zeneli kishte aplikuar për avancim për të njëjtën pozitë dhe nuk u avancua edhe pse kishte botime në revista prestigjioze. Kandidati Lulzim Zeneli në konkursin për këtë pozitë në vitin 2015 kishte bërë ankesa të shumta ndaj propozimit të komisionit recenzues për avancim të Ismailit. Edhe në atë kohë, grupi i njëjtë i njerëzve, përkatësisht recenzentët Ismet Hashani, Ramiz Hoti dhe Nevzat Aliaga, ishin përballur me prokurorin pas kallëzimit penal që Zeneli e kishte dërguar kundër tyre. Zeneli po ashtu pretendon se kundër kandidati, pra Hamet Ismaili, kishte bërë falsifikim të dokumenteve dhe sipas tij kishte botuar publikime shkencore në revista të dyshimta.
Në hapjen e konkursit të ri për këtë pozitë, më 27 prill të këtij viti, Zeneli megjithatë nuk u propozua për avancim, duke humbur sërish kundrejt Ismailit. I pyetur nga Jeta në Kosovë për konkursin e vitit 2018, Lulzim Zeneli tha: Ky komision ka kallëzim penal në prokurori dhe është në procedurë gjyqësore. Personi në fjalë nuk e ka asnjë punim shkencor, krejt punimet janë demaskuar. Ky është në procedurë gjyqësore edhe për falsifikim edhe për mashtrim. Unë të ejtën e kaluar, do me thënë me 11 tetor, jam intervistuar nga prokuroria për këtë çështje. Zëtëmime, dema e për kundër fakti që i folët për e ke bo sistemin, qysh duhet mi qitë punimet, prap se prap, faktori njeri, po akuzohet këtu, dekan që rrajnë, recenzent që fshehin punime, persona që falsifikojnë vitin e lindjes. Qa me bo me qëta njerës që kështu po duken pak si kriminal, me thonë drejtën, kur pekqyrë kështu me... Ata që i kanë përcjellë mbledhjet e senatit e kanë vrejtë që vërtet përkushtimi im edhe i këtij menaxhimenti është që të bëjmë ndryshime. A duhet mi besu dekanve? Po nuk i formë tjetër, s'po vlen me kry, unë e kam bë pyetjen vetë, po të kisha qenë pjesë e saj se kisha pyet. Dekan, pse, s'kam dash, po mas e tha, po më ndaj kandidati, asistentja, unë e kam pyet pse kjo kandidat, një kandidat tjetër kanë pas punime ma shumë, pse ju ka shdonë me propozimi këti kandidati, përgjigja ka qenë aja që e tha, unë si s'po ndalem. Qa ka qenë përgjigja së e fushës? Po, natyrisht e tha dhe kjo kolegja, po. Qka të isha thamë, veç lejam pak, ndegja, e kemi një problem që është mungesë dhe e bazës gjithësisht infrastrukturës ligjore. Te na, kalën në për shumë zingjirë, në për shumë procese, po një është mendimi komisionit të recenzues që është shumë profesional, dhe pastaj është mendimi këshillit fakultetit. Nëse një kandidat i ka këto dyja pozitive, atëherë unë trupi këshillëdhënës, i cili verifikon to nuk merret me këta kundër kandidat, që fatkeqësisht... E çka nëse kandidati ankohet që recenzent ja kanë mshef punime? Këta kam insistuar, në rregullore shkruan shumë mirë, rregullore e kemi para pa dhe kam lexuar spaku 2 herë mbledh senatit se jeni të obliguar që kandidatët më të mirë me zgjedh sepse na çka nëse recenzentët fshehin punime, çka me bëmë ata? Janë organet tona, ndëgjoj, unë thash organe? Është komisioni, natyrisht në ky rast është për policia, çka tha, natyrisht nëse ja hek ato, po nëse vërtetohet, nëse këto pretendimet që i thotë kolegja, kjo është për prokurori për hetime që te kalon masa tona. E këshilli juaj, më falë, çaj këshilli juaj këshillëdhënës, trupa këshillëdhënëse, as mundet me këshyr, a ja kanë hek ajo? Se s'mund me kontrollu? Nuk merret me ato, ndëgjoj se shiqë është e pamundur, trupi këshillëdhënës që merret me kandidatin i cili i ka marrë të dy propozimet, nëse si ka marrë na kthejmë edhe një herë, që vren që ka mos plotësim të kushteve se na ky trupi këshillëdhënës i verifikon. Kur e ndigjut këte, nëse vërtetohen këto që po thot zonja Dërmaku Sopjani, çka mendoni që duhet me ndërmarrë mas? Çka mundet më bë? Mendoj është rast për prokurorin, nëse vendosë na unë do ta çoj në organe, natyrisht do të marrim masa. Se shqeqon në thash të gjitha... A do ta kontrolloni edhe pa shku në prokurori, a ju ka bo pa drejtësi? Sigur që sa është anku, janë po mendoj komisionet të caktuara, është komisioni për ankesa, komisionet tjera cilat merren me ato, po nuk merret rektori. Sigurisht unë nuk më kujtohet rasti konkret, po se emën e di që është anku, nuk kam hyrë. Veç një gjë, duhet me ditë opinioni. Për shembull, në këtë konkurs ke pas 305 vende. Prej tyre kanë qenë mbi 103-ja. Mesatarisht ka 5 vetë konkurojnë një 1500 vende, çdo njëri ka spaku 10 deri 20 faqe, spaku po tham. Ndoshta edhe 50 dosta që dojnë një amshef tjetër si shumë zonë, mirë po për ata, këtu është problemi, duhet mu kry, nuk ashtu kry Jeta puna sipas përgjegjësisë që kanë. Ase komisionit recenzues, për ata unë e kam cek, bilëm edhe në mbledhjen e fundit e kam cek, do ta cek, jemi në kërkim të një zgjidhje që vërtet, mirë po statuti mu nuk më lejon edhe me qenë yll ky unë nuk mund m'ia dhon me zgjedh tani nëse nuk e ka asnjë. Më fal për fund, faleminderit për përgjigje. Si veterane ankesave Rozov që je, qa pi sugjeron kësaj fillestares Miribones? Fillestare o ajo në ankesa që ti 2 vjetë ki bu ankesa. Qa pi thu Miribones? Kështu mu vjen merë shumë keq që e po, shumë këtë vajzë e kom pas në klas, 8 vjetë, tash sa po e pash, ka qenë zonë se e mirë shkollë fillore, shumë vite se pas na po.
Unë kësaj vetëm i uroj sukses, nëse ato janë të vërteta. Çfarë suksesi e kanë qitë, speloj me Vetëm avancu. asaj i uroj sukses, edhe durim, mbi gjitha durim. Qa duhet me Duhet bojo? me pas durim. Unë po shpresoj që zoti Marian Demaj nuk do të lejoj me ndodhë rastin tim, me qenë se pas vendimeve të senatit ekzistojnë edhe disa të drejta, dyrë ku mund të ankohet në rektorat rasti në fjalë, dhe do të kenë rastin të përmisojnë në qofë se është ashtu, se nuk po e di rastin, më nëse është ashtu, aty po më duket po vjen era prokurori. Aty ka punë prokurori. Nëse është ashtu, se nuk e di, unë tash sa po e pash, e unë të thash papa me si unë nuk besoj, kështu që po nëse është ashtu, atër këtu ka vetëm punë prokuroria. Kështu që nëse është mundësia për mos me mri deri atje, dhe ka dyrë tjera në Universitet Prishtinës, pse jo njerës jemi, gabimet ndodhin, atëherë kur përmisohen është gabim, nëse nuk përmisohet atëherë kemi problem. Mirë, morëm shumë porosi për këtij debati, me i përmbledh, luftoni për drejtësi, që është Rozafa, bëni reforma, që është po dojnë me bo në institucionet tëne, Ministria Arsimit, UP-ja, edhe prej tjerve, më duke që morëm me i përmbledh për prind porosit, hjekni telefonat, bleni ma shumë libra, që kjo ishte njëna prej porosive që dullën prej këtujt, ju të lutëm, ajo që ka unë zërë, ma e rëndësishmja është që u boni inkurajem për raportimin e rasteve në kalzo.com, të rasteve të ngasmimeve seksuale, kështu që kena me ju marë seriozisht lutëm, raportojnë të na, e na do të vazhdojmë me i paraqit si zo i qytetarve, me i paraqit e institucionet dhe me i shty për para këto raste dhe me i monitoru. Na kemi me vazhdu me monitoru krejt sistemin e arsimit, sidomos mbledhjet e senatit të UP-s dhe pjesë tjera të sektorëve të arsimit, deri tajtën e ardhshme, natën e mirë.